الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تبارك وتعالى في محكم الكتاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الشريف من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة صدق رسول الله فيما قال أو كما قال تدرشو ذلك سمتار تدرور مطرع تجيبك فالدريمة لغريمة حمدي i takon vetëm një Zotit të Bisis, atë e falenderojmë, prej ti di falje, udhëzim e shpëtim kërkojmë. Dëshmojmë me gjuhën tona, besojmë me zemër ferëm dhe lusim Zotit të Bisis që jetën tonë dhe përfundimin e saj të na mundësoj me fjallë La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E atë që Allahu e udhëzon në rrugën e drejtë, në rrugën e shpëtimit, në rrugën e vërtet të hapu që e kanë nuk ka kush që mund të anëfjerë dhe të rabojnë nga kërkurë. Dërsa i cili si rezultati gjunaheve të ti ka devijuar nga rruga Allahu Gjellëshanu, nuk ka kush që mund të auzoj përveç një Zotit të Gjithësisë Allahu të Fuqiplot. Salavatet, selamet, për shëndetit më të përzemërta, i dërgojnë për Fatem ul Enbija ul Murseli, për vullën e pejgamberëve, mësuesin e njerëzimit, për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ai cili nxori njerëzimin nga errësira dhe ja tregoi rrugën e dritës, rrugën e shpëtimit, rrugën e xhennetit. Rahmeti, bereqeti Allahu xhallahu qoftë mbi kulën e pejgamberëve, mbi familjen e tij të pastër dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët kudo që ndodhen anë të botës. Ju vëzërë të dashur besimtarë dhe të ndërruara motra, e dini fort mirë që feja jonë islame nuk ka filluar me urdhëresën e adhurimit, si që është falë namaz, agjëroj Ramazani, jep zekatin ose kryej haxhin, por Allahu xhallahu shpallën dinore dhe i të dërguarit të tij Muhammedit a.s. e filloi me 5 ajetet e para të surës Alaq, në më konkretisht i para bismi rabbike alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam Allahu jalla sha'nu dhuroi ta në të prerë fare që lezo Muhammed ky ishte urdhri që prejëngjulli Xhibrili ja drejtoi Muhammedit alayhis salam mirpo Muhammedi a.s. i tha, nuk di të lezoj. Gjibrili e shtërkoj forë të dërguarin Allah dhe i tha për hem të dy, lezo. Për sëri Muhammedi a.s. i tha, nuk di të lezoj. E ku Gjibrili e shtërkoj forë Muhammedi a.s. për herën e tret dhe i tha, ikra, bismi rabbika alladhi khalaq, lezo në emrin e Zotit tënd i cili të krijoi. Ne vëllezër të dashur besimtarë të dërguara motra, jemi para fillimit të vitit shkollor, më saktësisht ditën e nënë, fëmijët tanë, dje me vajza, do shkojnë, do shkojnë për herë të parë të ullën në bankat e shkollës, dikush në gjimnas, ose edhe në shkollë të larë, për që në ranë, dhe është detyre jona që të flasim rreth vlerës dhe rëndësis, që Islami i ka dhënë dijes për pushtimin, sepse Allahu xhallahu pikërisht shpallën njërën e zbriti dhe filloj me lezo. Lezo, mëso, studio, sepse kështu Allahu të do, sepse kur do lezosh, kur do mësosh, kur do studiosh,
do dish se si ta madhrosh, se si ta falendrosh, se si ta madhrosh, Allahu më qitro. Në të kundërtën, Zoti i gjithësisë në Kur'anin përmend ato, kul hel yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Thuaj o Muhammed, a janë të barabart të diturit dhe të paditurit? Normalisht, përgjigjja është e kuptueshme, sepse Allahu xhallahu xhanuhu na ka thënë dietarët të diturit janë në dereqe, në gradat e larta, Allahu i ka lartësuar ata dhe i ka dalluar ata. Nërsa Muhammedi a.s. në ka thënë, e ulema, warathatul anbiya, dietarët, mësuesit, profesorët, janë ata trashëgimtarët e pejgamberëve, atyre të cilëve ju ka shpjeguar fjala Allahu xhallahu xhanuhu. Çdo besimtar, mashkull ose femër, i ri ose në mosh, në etapër dhe tyre obligim që ti përkushtohet dijes, ti përkushtohet mësimi, ti përkushtohet asaj me cilën Allahu xhallahu xhanuhu na ka urdhëruar. Sepse për fat të keq, ne shohim në shoqërinë tonë probleme nga më të shumta, në shoqërinë tonë, në rinin tonë, të përhapura vese nga më të ulta dhe nga më të rrezikshme për të cilat ne nuk dim se si do jetë fundi tyre. Andaj, ti baba i nderuar dhe nëna e respektuar, emanetin që Zoti ta ka dhënë fëmijën tënd, e ke për detyrë dhe obligim që nga Allahu xhallahu xhanuhu ta edukosh, ta arsimosh, ta qosh në shkollë dhe t'ja tregosh erë dhe rëndësi që ka dija dhe të nxënit e dijes dhe të punuarit me dije me atë me cilën Allahu xhallahu xhanuhu i ka dalluar, e ka dalluar njeriu nga të gjitha krijesat tjera, duke na dhënë mendje, duke arsyetuar, duke logjikuar, sepse Zoti ju ka dhënë edhe kafshën e mendjes, por ata nuk kanë arsyen, logjikën, ashtu siç Zoti e krijoi njeriu në formën më të përkryer. Andaj, këshilla që ne duhet ta kemi është këshilla që na ka dhënë pejgamberi te Allahu xhallahu xhanuhu, utlubul ilme min al-lahn ila al-lahn, kërkojeni diturinë nga djepi deri në varr. Tani të pyesim ne, a jemi ne prej atyre të cilët jemi përkushtuar ndaj dijes? A jemi ne prej atyre të cilët jemi të kujdesshëm ndaj fëmijëve tanë, se në çfarë shkolle i çojmë? Sa janë të sigurt atje, se çfarë mësojnë ata? A jemi ne prej atyre të cilët në fund të ditës kur kthehet fëmia nga shkolla e pyesim se çfarë mësove sot, se si u solla atje në shkollë sot? A e respektove mësuesin ashtu siç e respekton babai dhe nëna? Sepse kjo është detyra e babait, sepse kjo është detyra e prindit, sepse sot për fat të keq ngrihen dhe bëhen konferenca, bëhen seminare, trajnime të mëdha për çfarë? Për të ndaluar bullizmin. E çfarë do thotë kjo? Që fëmia yt ndoshta me më shumë para, ndoshta me një pozitë pak më të mirë shoqërore, shkon atje në shkollë dhe i duket vetja i fortë, i duket vetja më i mirë se të tjerët, dhe çfarë bën? E bullizon, e përqesh, e nënshmon atë fëmijën e varfër, atë fëmijën ndoshta me gjyrë, atë fëmijën ndoshta të një familje që nuk ka mundësi kushtandroj. E ty o baba i dëruar, dhe ti nënë respektuar, e ke emanet dhe ti thuash fëmijës tatë, se në Islam nuk ka dallim i bardhë nga i zili. Në Islam nuk ka dallim i pasuri nga i varfëri. Në Islam nuk ka dallim pozita shoqërore, por në Islam ka dallim morali, buzia, devotshmëria, përkushtimi, sjellja, nënshkrimi ndaj Allahut xhallahu xhanuhu. Prandaj problemet të cilat ne sot i hasim janë pikërisht të kësaj natyre. Shkon në shkollë dhe përballesh me mësues që nuk respektojnë fëmijët dhe me fëmijë të cilët i nënshmojnë mësuesit, dhe shikon pastaj se si fëmia e reflekton këtë energji negative edhe në familje, edhe me fëmijët në lagje e kështu me radhë. Por ne duhet të themi atyre se dietarët të parë, ata të cilët janë përkushtuar dijes, na kanë dhënë fjalë të mëdha me peshë të madhe. Një ndër to, Hasan el Basriu thot, dijeni thot se boja e penes së dietarit është më e dashur tek Allahu xhallahu xhanuhu.
deșarmă se sage apri de șnori. De tine, ce nevoie, te dalăși, te rustoși, să se rustoi o de rostos, me pen, me lams, me letăr, să se știuna că tână mă amedia de sărată o sărată. Me însele că tarikan i-l temi sufiri imen, se hera Allahu tarikan i-l cenne. Cuși de ne rug, cuși de ne rug, për të kërkuar dije, ka dalë fëmija nga shtëpia në shkollë, ka dalë prindi nga shtëpia ka ardhur në xhami dhe ka shkuar në një vend, për të marrë dije, për të nxënë dije. Allahu xhallahu xhanu, se hele tani tani në xhenne, Zoti ja hap rrugën për në xhenne. E kjo është detyra jonë, që në këtë fillim viti shkollor, se cili nga ne të reflektoj për të mirën e fëmijës së tij, se cili nga ne të doj më të mirën e formimit të fëmijës së vet, sepse vetëm në sajë të diturisë, fëmija jonë do jetë i sigurt. Fëmija jonë do mbrojë derin, do mbrojë gjakun, do mbrojë familjen, do mbrojë vatanin e ardhmen. E sa më të dobët në arsimim, aq më të korruptuar do të jesh shoqëria, aq më e turpuar do të jesh shoqëria jonë. E sa më i lartë niveli arsimor në shoqërinë tonë, aq më stabil dhe më të pakorruptuar dhe më të qëndrueshëm do të jemi në dije dhe në rrugën e Allahut xhallahu. E kush beson Allahun xhallahu dhe i roket rrugës për të kërkuar dije, për krahasin Allahun xhallahu, Zoti ka ta garantoj, Zoti ka ta ngrej në gradat e larta që ai nuk mund ta mendoj asnjëherë, nuk mund ta imagjinoj asnjëherë. E familja jote vllai dashur besimtar dhe motër e dëruar, e fëmijët tu do të jenë të mbrojtur nga sprovat, nga fatkeqësitë, nga dëgjalli dhe nga fitnet e ahdhjes së zamanit të kohës së fundit që bota perëndimore na servon neve çdo ditë në forma dhe mënyra nga më të ndryshme. Kur ne do jemi të edukuar, kur fëmijët tanë do jenë të edukuar, do dinë të bëjnë dallimin e të mirës dhe ta marrin atë, ta përmesojnë atë dhe do dinë çfarë është e keqe dhe çfarë është shkatërruese për moralin e për shoqërinë tonë dhe do ta bëjnë kupton atë. Por faktikisht shoqëria jonë sot çfarë ti shërbesh, çfarë ti servirësh, ajo e ne që të miqen, mjafton thjesht të ulesh para televizorit, të ulesh para telefonit, rrjeteve sociale, mjafton të marrësh një gazetë të lexosh, dhe çfarë të shërben bota perëndimore e shoqëria pa besim e pa iman, ti atë e merr të miqen, dhe shkatërrohet morali, dhe shkatërrohet shoqëria, dhe humb deri dhe nuk dallohet halali me haramin, përzihet njëra me tjetrën dhe pastaj fillon konflikte dhe përçarje dhe pastaj fillon gjakmarrje dhe shoqëria shkatërrohet në këtë mënyrë. Prandaj vëllezër të dashur besimtar, të nderuara motra, le të jemi prej atyre të cilët kujdesemi për fëmijët tanë, për edukimin e tyre, sepse ata nuk jenë krenari për ne në këtë botë e shpëtim në botë tjetër dhe nuk jenë nënshmim për ne në këtë botë e bua që në botë tjetër. Andaj të ta mbyllim këtë hutbe me një shembull nga i cili duhet marrë mësim çdo babar dhe çdo fëmijë. Një ditë, një nxënës së murit në klasë dhe i kërkon leje mësuesit dhe i thotë, a mund të dalë pak jashtë se nuk ndjehem mirë. Mësuesi i jep leje dhe del nga klasa nxënësi. Mirë, por nuk kthehet. Të nesërme përsëri nuk vjen në shkollë, kalon 2-3 ditë dhe mësuesi bëhet kureshtar dhe i pyet nxënësit e tjerë, thotë, ku është filani, shoku juaj? Ata i thonë, o, mësuesi dashur, a nuk ke dëgjuar? Ai është i sëmurë, doktorët i kanë thënë që është me smundje të keqe dhe nuk ka shëri për të. Mësuesi i ndërgjeshëm, mësuesi i mirë, thotë, do të shkoj të ta vizitoj tek shtëpia. Kur shkon tek shtëpia, sa futet në shtëpi, tek doma ku nxënësi ishte i shtrirë në shtrat, nxënësi ju thotë familjarëve të vetë, më qoshë po, më ngrini. Mësuesi i thotë, jo po, më sëmbrido, të ka nevojë, rrito, se ti e smurë. Jo po, më ngrini, në më gullë fort. Nxënësi i etur për dije, për hapur, për vërtetën. Dhe familjarët duke parë këmbullin e ti, e ngrejnë, dhe i nxënësi i drejtojnë mësuesi të vetë dhe i thotë, o mësuesi i dashur, atë ditë të kujtojë që unë mora leje dhe doja nga mësimi, atë ditë ishe duke shpjeguar këtë detyrë, këtë mësim. A ka mundësi të më tregosh se si është fundi i këtij mësimi?
susi și cum te ce generată vii și de soarele tot, nu și cum care voi, nu se vă dovede, ce sor, eu e tot, după ce m-a trebuit și patietă, când bun zânsi, de susi, e și cum când bun ne zânsi, de tot nere e un tot de filonă, i-aș pegat de ne fundă simi, i-a trebuit rezultatele de tyrus, de ne fundi tot pe susi, on zânsi mi dașul. Adam usi, ce te întregoși, pse când bule, ca și fort, ce te aș fi voi în urmă simi, tui, te aș fi voi rezultatele de tuios, ti e dice, e sumur, e regele de rând. Zan si, dreitor, sus, e dreitor, om sus, e mi dașul, valuari, așa zote, pata fric, te dai para la un gen de șarmu, meni de tuir, meni un simt, te pazilu. Subhanallah, e sa detyra, e sa mësime, i kemi dhe në përgjysëm, e nuk i kemi zhidhur, e nuk i kemi dhe në shpjegim, e nuk i kemi quar dhe në fund, e jemi dorzuar gjatë rrugës, e i kemi lënë që ti marë rutina, e shoqëris nga e dukoj për mi e ta, e shoqëria jo, e shohëm të shpar nga servira jo mene. Pra da e shdo prind, shdo fëmi, shdo në, shdo baba, e ka për detyrë që mësimet e fëmijës të ti, që është besimin Allah në gjendë leshanu, sepse në sajtë të besimin kryohet bindja në mësimi i shëndosh dhe i fort dhe i nështruar dhe Allah në gjendë leshanu për të përdojnë për kënërësin Allah në gjendë leshanu. Se edhe ata që bëjnë haram, që tjerin haram, edhe pa janë të zhuar, por tjene tyre e përdojnë për të knaqën shetanin e malduar, nërsa ne të vëtërisim shoqërinë të shëndosh që dhjen do t'a përdojnë për knasinë Allahu qëtë me shantë në shërbim të njëzë dhe të shëqërisë. Andaj, vjetër të dashën në simtarë të ndërruar a motra, mos lejnë dhe tyra pa këmire, pa pësuar, se se logaria para Allahu qëtë me shantë është përgjithsi e madhe. Zotin a falë, Zotin a mëshirovë, Zotin u dhëtë sukses të gjithë për mjeve të cilë dhe ule për herë të parë në shkollë, e në zëndë dhe tjerë, Zotin u dhëtë sukses në rrugën e dhjesë të tyre, të bëhen të dobishëm për vetën e tyre, për familjen e tyre, për shoqërinë e tyre, për gjithë umetin e Muhammedit a.s. Lusim Zotin e gjithësis që nga duar tona më të largoj Kur'ani, nga zemra tona më të largoj imani, nga mjarën tona më të largoj e zani, nga troje tona më të largoj islami, arru për armi. O Zotin e gjithësis, po të lutemi që rinin tonë në islam të usosh, dheqve tanë, jetën të alesosh, të barë për i tanë të i pasurosh, kuse të pasur për pasurin, halon për ashtor të në rrugën të të shpëzoni arru për armi. O Zotin e gjithësis, po të lutemi që gjithë muslimanë, kudo që ndodhen në vuaj, që në brega, në halë, në sëmundje të rënda, djecili të ndihmon, djecili të shëron, djecili të tjertifitari, arru për armi. O Zotin, po të lutemi me emrat e kundë të bukur, me atributet, cilësit e tua të larta, që ti pranësht tua të tona, lutje tona, adhurime tona, dhe cila ti bëjmë vetër për krasin të ndë. Amin, amin, amin. Elalim në nësër e të lartë për të rëndi ma, të lartë Allah i meliki rasizim Allah, të man të Allah të barek e rota ala të kërëm, vajda kërë e Kur'an, fëstëm i ulen, vësit u lalë, më hamun, në ullu billahi, në shëjtër e rëqim, bismillahi, rahman e rahim, inë dhinin të Allah, islam, sabat Allah, rahim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لصفيه فقال عز وجل قائلا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما تدعشوا بذكر باستمتار تدعوها عطرا E Allahu, e një gjithë dhe kërë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, Zotë i thotë, ojë të cilët keni besuar, dërgoni salavat, salam, bërshëndetje për Muhammedin aleyhi sallatë vë sallam, duke tonë Allahu, në salli ala sejnë, Muhammedin wa ala Muhammed, kema salit ala Ibrahim, wa ala Ibrahim, inna ka hamidu majid, Allahu me barik ala Muhammedin wa ala Muhammed, kema barik ala Ibrahim, wa ala Ibrahim, inna ka hamidu majid, në fund lejtë të dashën dhe sektarë të dërguar amotra, Leti besojnë për një tanë në të fëmim viti shkollorë, nga ashtë mundësit sa kemi, duke ju blerë roba të reja, duke ju blerë një qanë, ato mjetët e shkollës, në që se ne kemi mundësit të për fëmijën tonë, leta përmete për fëmijën e komëshisë,
e një nevojtari, një të afërmi, dhe të gëzohet edhe ai fëmia i atij nevojtari, i atij që nuk ka mundësi që vdekje rrugëve të reja, e të vdekje një çantë të reja, të vdekje libra, të spiralapse, fletore të reja, sepse kush kontribon në rrugën e përhapjes së dijes, kush kontribon në hajrin e të mirën, Allah xhelaluhu do ja kompensoj shumëfish në botën tjetër. Andaj, lutjet tona do të jenë që populli ynë, ashtu siç jemi të burrë me të parët tanë, që kanë qenë anëtar të përkushtuar, të ditur e besimtar të mirë, të nështruar dhe Allahu xhallaxhanu, ashtu duhet fort, me atë dashuri, të punojmë edhe ne, që edhe fëmijët tanë, edhe brezat e ardhshëm, të dalin të tillë, të cilët do ta duam këtë vend, këtë vatan, nuk do ta vjedhin atë, nuk do ta mashtrojnë asnjëri, por do të jenë në shërbim të njerëzit tjetrit, në shërbim të popullit të tyre ku jetojnë. Zoti na pranon duat tona, Zoti na dhe sukses në rrugën e dijes dhe deri në fund të jetës tonë, qofshim prej kërkuesve të dijes. Amin, amin, amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha الشهر والمنكر والبغي يعدكم لعلكم تذكرون نتبتك الله جل شانه وردران تتفروني مدرسي فاميرسي ذا دي تانسوه ايو تلوك لدوكرا ني موراليتي ذا ببرك تشكورا ايو تشكورا ترمي كشير والدين